Ke pasur një moment në jetën tënde ku ke thënë, po bëj një budallik dhe ndoshta duhet ndaloj, ose një moment normalisht depresiv të vogël? Normalisht që po, por që unë si jam një tip që bëj ato që dua unë, nuk varem nga askush. Edhe nëse është gabim. Dhe nëse është gabim, ajo më pëlqen, ato e bëj, kupton? Po normal që pendohem, ka raste që pendohem, por që ka raste që spendohem, se unë nuk jap llogari kujt në jetën time, nuk kam jetën time, si bie kujt në qafë, kështu që. E kuptoj. E kuptoj, edhe pse ka pasur shumë komente që i ke shqetësuar disa nga publiku për gjërat që hedh. Publiku. Sa ndjekës kemi arritur në Instagram këto? 103.000. 103.000. Por organik, kështu, gjithë vërtet, pa kinez, pa afrikan. Jo. Kush është konkurentja më e fortë jota nga personazhet e Instagramit? Nga vajzat, flas. Asnjë, nuk kam qenë e para.